Jo, përshëndetje, shqipe, sot jena prap të në video e reje, edhe sot kena më lutë prap Blox Fruit, ama sot më ka qëllue një frut. Nuk e ka do ala qfa fruti, ama kështu deri në fund videon, me pa qfa fruti më ka qëllu. Unë veç që kam në inventory. Ama nuk po du me ka do njëherë, se kret po du me majte, kështu në deri në fund videon, po me pa që më ka qëllue. Edhe, shqipe, unë e kom lut pak, e unë pak jam level 60, e mu me shku të adhën qetër, ama, shqipe, veç për juve ta ka gjoj e shka do të qetrin e fundit, e këtë shefin do na me mite. Që veç edhe në kam ndru me qëtë frut, e di se e kam këtë ala, edhe ku mo një skill qetër. Edhe se këtë që e kam, e, këtë që e kam që të tak tak me agjyt e plumat, ju me agjyt plumat. E që ashtu, që edhe, oh, harova se që ki boss është shumë majmun. Majmun ishtë. Edhe shqipe kështë në harua se e kam unë edhe këtë, je? Më filtru. Ju. Ju. Më filtru që shto, shqipe. Ama e kam edhe një skill, shqipe, që. Që të ka të konë se majmuni. Do të nëse më njerët me të kë. Që të pa. Tik. Të pa e fota, që e fota, shqipe, që e shumë e fota. Është veç dona me rujt, për që atina se shumë i keq është. Shumë, shumë keq është. Ku është, më? Që? Oh, no, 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 no. No, nuk po du mu shti. No, nuk kam të ikë. No. Ok, mi. T'ja gju që këtë flakën, t'ja gju. Shtini ngoj me moni ishi. E ku është që? Uinu. Fita lojtë e nalë. Kur së më zenë? Si jam unë e nalë, të aj kur së më zenë të ne. Kur së më zenë, unë të ne të najrë. Kur nuk mund të më zenë, se unë e najrë të fleru, kur nuk mund të më zenë. Bro, prap më ka mita pet. Jo, që ki bos, ma majmun, ma i ki që shko është. E, jo, bos, që shi mirë. A je mirë? Bro, që nuk e roka, more. Ha? Shko, po ma këtë bos. A, që që, ua, i të në mikë. Se të rive që të nalë, a mund të të mitaj? S'më duka. Këshipe, une. Nuk di me gjytë, une. Që, veç e roki me këtë. Tak. S'mund të. Këri të ka bon origin. Sa keq. Ej. Nuk të të më këto. Më shë e kam shutën në ma të keq në botë. Ok, mirë, mirë. Damage it mirë. Tak. Oh, no, no. No, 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 no. Amo, pse po be veç ki boss, veç shumë i keq, o vlla, shqip. Edhe shqipa me në mit. Bro, veç kish majmun. Qi shumë rëka me mue. Që ku është? Edhe say goodbye, my motherfucker. Që veç në këtu e shtiu në vetë shkoj e qa gjë është. Që unë më që me filtrue dere a gjë. Do na me prit pak pak e shqipe veç ta shtinjë dhe sa të shkoj a gjë e shqipe. Dhe mrejtëm shti. Hipe që ku mrejtëm në. O, një qes këna. Shti e ku janë ato njerëzit në miti? Ku e stat? E, level 60. 4000 denare, 45 XP, 100 bulqin, bro. Am të moqat. E. Është me, se dia mund me mro këta mund. Jo, shi qe, bro. Ish këshin mund me mro, kish kënë shumë keq. Edhe drejnë dhe në fund, shqipe se kam i kazu diçka atë frutën, se ai fruti është shumë i mirë ishtë. Ose ata është? Ata është? Ha? Ata është? Je? Ata është, shqipe? Se di je? Ama do në një foto që që duket fruti? Shqipa, do një me pa një foto, një foto ta ka të tak, për pak me ka due. Ka me gjithë fotën, amo shpejt ka mu zhduke. Oke, nuk po e baj shpejt, ama që po mu, ka me bën blurry, po mos më duk mire. Me një, dy, tre. Qej, pe shift një juve, edhe është duk. Është duk qajo ke fruti. Kush e di qatë frutin, komentoj e shtije të komentat kush e di që di fruta është. Unë veç jam të mi qëtë, a kamera legjionën e? Jo. Për shko, po më shumë zanë. Edhe që unë veç e mita qëto njerëzit të majmunat. Ndëra me shtitë të ta kri questin. Që krita questin, shqipe, unë 63 jam levele. Edhe shti më duk sa gati për unë me hangër frutin. Me një, kush e din komentin në të shkruje para se me qite. Me një, dy, tre. Që magma fruit. Kush e ka di se që kjo kane, në ta bëhe në komentin ta shkruaj e unë. Isha kush nuk ka shkruar. Vesh ta hoë qëtu unë, tak, tak. Om nom nom nom. Om nom nom nom. O, e hangra shqipe. Oh my God. Kena me pru është shqipe sa është i forte. Është i mora të questat. E një skill pas na vetë shti. Hajde provojna shka është. O, i shuplak amerikan. Ej, o ti majmun. Ti shumë njefshin kush jam une. O ti. Është pak, ta ka zonë që është ti. Ja. Bro. Qka të fa fruta të përdor? Ato a hacker është? A shka? Hajde përna, hajde përna. Sa ban damage? 202, oke, që e mirë është. Që i futi mirë është. Unë ti marrë qëto. Qëto të zë qaj majmun është. Nuk më leke. Qatë, o, 404, aj. Dhe të dhe tam të rok, për sa 200 edhe 200. Të dhe të të shtim të kërkve. Oh my God, oh my God, oh my God, e qila një skill qetër. Do provoj këti me majmunët. Nuk e majmunët të di. Hajde vrena. Wow, unë nuk bosh në tuk. Jo, që kjo shumë fort. Shumë fort është shqipe kjo. Këshire, ue, edhe që unë, që ta request. Qa! Kështu më dhe një unë i kana. A më këshire i ko bëbaj qëtu, edhe po qona. Tak, pe, ngresh na këtë njërin, tu të nalë. E ngresh na shqipe. A më këtë skillat që ishte ka vak, një në 45, një në 95, 140, okej, shumë kana. Kush janë që ki? E, X, Limix 3. Si i mitu në qëket më jep 8729. Jo bounty më jep. Ta kri quest më ndër. Shqipe, e di se në e kesh të bo pauzë dhe sa ti kri questin. E krita. Amo këshirë ma levelin. 6 7 6 7 6 7. Ok, oj babe, boll, më ti mos fol, ti mos fol. Unë veç unë me thonë 6 7. Ta krija la e krita questin, jam level unë. Dhe shqipe, qka ke për video, se dënë me pa prap video që shtunë, bane një like edhe subscribe, se dënë me pa parë di ta baj me këtë magma, ta me pru me kret skillat mi qele, edhe une, tung.